Bora dhe Monika munguar javën që shkoi në prime-in e emisionit ku moderon. Po në atë prime, ishte e ftuar Monika Lubonja. Megjithëse u tha se mungesa e Borës ishte për shkak të një helmimi me ushqim, fansat nuk u mjaftuan dhe filluan me teoritë e tyre konspirative. Një pjesë e tyre besuan se Bora nuk deshte të takohej me Monikën, e cila ka treguar afrimitet me Donaldin dhe Beatrixën. Madje ndjekësit shkuan deri aty duke e pyetur drejt për drejt edhe aktoren për këtë gjë. Monika përmes rrjeteve sociale përqezoi se mungesa e Borës ishte për shkak se ajo u sëmur. Ndërkohë me bisedën e saj me ndjekësit, aktoria zbuloi se mban kontakte me Beatrixën, nuk i ka takuar ende Donaldin edhe është në përgatitje sipër të një formati televiziv.